E tia që ishe më i miri, asë një herë nuk më ka shkënjur e instiktin. Nuk pa e kuptoj, më i miri? Po, po. Ne e këshim provuar shumë herë bashkë në shtëpi, po me mua nuk na që i fare. Unë s'bërë gjë. Amanda... Jo, po ti e pas e knaqër. Por imi t'je rritë të shi. Do me thënë, Dani e pas ka knaqër. Po, shumë. Dani, nuk di si të të falenderoj. Jo, më unë... Kërkoj ndjes nëse... Kërkoj ndrazi. Ti e ke bërë të dashurën ti me më të lumtur nga që mund të bënd të gjdo loj dhurate imja. Shiko, e para hirë ajo i bëri gjitha gjërat vetë. Unë fare, asgjë. Që i ka nga ato që vetë më rrinë, në? Shiko, unë nuk po them se ajo nuk ka talent si aktore. Por ajo kishte vërtet nevoj për dikë... Për dikë si Dani që ta orientonde. Si aktore? Si aktore. Po, po. Unë e orientova. U përpo që ata orientoj. Si aktore? Po, si aktore. Madje, madje, ka ndërprerë gjirimet. Vetëm e vetëm që të meri me të. Dhe po të shikoni reklamën, do e kuptoni që ja ka vletë. Ka dalë briljante. Po. Shumë mirë ka dalën. Ka për të kënoj Shqipëria në kosë. Po, unë mendova se gjirimet i ndërpreu Lopa. Po, ishte pak e ndërlikuar. Ke patur fat me këtë njeri. Po nuk e di se çfarë fati ama. Dan, nuk di si të të falenderoj. Të lutem, gjithçka për klientin. Je i madh. Oh, për ty po flisnim, Meja. Po më shani? Përkundrazi, këtu me Danin po flisnim se sa potencial ke ti si aktore. Ka i shumë të faska pëlqyer, ë? Nuk ishe keq. Amanda, e fejuara Danit, se nuk na prezantoi njëri. E vërtet, e fejuara Danit, Amanda. Gëzohem, të trashgoheni. Edhe shumë faleminderit që na le borxh për xhirimet. S'ka gjë. Mirë pram, u bëju lë. Më zemër dëshimin pastaj. Po ikim edhe ne se keni muhabet e pune. Idiote. Dani do jetë mbyllur në dhomë me atë dhe ti ke gjithkohon që më thua Lopa, Lopa. A e pesi ishte ajo? Po mirë se një moment ishin pastaj u zhdukën. Lorë, më thuaj të vërtetën. A mendon që Dani më trathon me atë? Po. Si po? Po a vash me mos më thuaj kështu. Mund të thuash që ka një shpjegim tjetër. Po nuk ka. Jam e sigur që nuk është ashtu si mendoj unë. Po mirë, pse a bëm vetes këtë? Ajo bën mu që është ashtu. Se duhet ke më shumë besim të Dani, Lorë. Ai do t'jetë burri im i ardhshëm. Ua, ti je marrosur komplet mbas atit. Jam. Dëgjoj. Ai shpëtimi ka lek? Po ka, po. Me sa e pe, ka edhe të dashur. Ua, punë e madhe. Sot janë, nesër s'janë. Si ty me Dani. I, sa e keqë që je, Lorë. Me qëra fjale. Më falni. Si ka luat? Dani, desha të t'informoj që e bëra shurën. Miru pafshë. Ok. Kush është këtë? Është një kolegu janë, hoqi një siklet. Me qëra fjallë po të thoja, për reklamën. E po parë. Me vërte? Me ndonë se plasë kotë. Okej, kur e shikon për herë të parë, të duket e çuditshme. Po kur e shikon disa herë...
kur shikon disa herë, kuptohet ajo që ke dashur të thën. E çfarë kam dashur të them? Për të tjerët mund të jetë e vështirë, kuptoj. Por për mua është fare e qartë referenca te Felinit. Felini? Regjizori? Federico Felini. Falte, cila skenë se s'pë kuptoj? Hello. Tan, skena ëndër, cila skenë, dhe pom që dit. Skena ëndër? Ma falje, sot i shpëtim. Të po bëm gati i tavolinën të uaj? Po, të lutem, një minutë herë. Pa tjetë. Dan, më duhet takoj dhe disa njerës të tjerë. Por bashkë do takojmë për sëri. Plus, do takojmë edhe Malketën për reklamën e re. Dakord? Okej. Okay. Shihemi. Faleminderit, shpëtim. Dani! Dani! 23 gota, as i gjo. Zero lek. Po ta shofim nga një këndvështrim tjetër, në qoftë se Dani ka të bëj me atë Xhenin, më hapet mua rruga me shpëtimin, a? O, Zot, faleminderit se tani më ngushëllove. Ti mendon vetëm për veten tënde, se të kishe menduar për mua, do më kishe gjetur ndonjë nga ato shokët e tu me lek. Hëmë? Mire? Si po shkon? Shiko, po kërkuj Gentin. Më than që është bërë tap e duhet ta çën në shtëpi. Ti zemra do vish ke unë sot apo? Jo, sonte nuk mundem. Kemi lënë një darkë me vllajin. Ai ka disa muaj që nuk flet me babën, edhe sot janë pajtuar. Okej. Okay. Kalofshi mirë. Ke harruar gjë zemër. Natën. Natën. Moj. Po e vllai jot. Ka lek? Normali që ka. A i ka hapur agjensin e ti të reklamave kur uzu me babin. Janë aq kokëfor të dy sa nuk shkojnë mirë bashk. Super. Është beqar besoj. As mos e qonë në përmënd. Unë me zi po duroj si shoqe, jo më dhe si kunat. Oh, ti as vllai s'lemi motor. Kunata dhe gruja ime ardhshme. Po iko Genti atë keqen. Sa këti rogën mu më bëj vetëm thënjë të muaj. Talisha? Po do i mësojmë pra, edhe se si bërën të thënjë. Në dasën beqarve. Iki këse po të kërkona i shoku. Ku i gujë se ka pi? Nuk duk taksi po të them. Vaj, na falë se ka pi, për e qoj... S'ke fajti, ja, s'ke fajti. Të thash pi vetëm dy gota. Pse se di pi dy nga dy gota ti? A ty t'lumë. Mi ma bënd ti mu kur t'maron ti me vete, mere me ty. O, Dan. Që ke më që? Kam njofti Angel, o, Dan. Angel? Bjorn. Lori. Po, aji nuk është Lori, mërë, jo, është Flori, roja parkingut, po hajde. Lori, shoqa Amandës. Po, Lori, Angel? Angel. Aji, shkreti ti. Aji, shkreti ti. Kam njoft Angel. Hajde se, unë e kam fajn që të marrë ty me vete dhe shiko si bështi. Një cop. Daniel. Nora? Yes, baby? Surprise? Po imaginoj edhe këtë nga pia. A do më përqafosh apo jo? Falë se ka pirë pak. Ka pirë. Okay. Genti, vi këtu. A vashmi se s'po e bifi zharmonikës. Po qarë bën këtu ti? Unë faktori këtu të hotel unik. Po unë të ti në New York? Po, dje, po të shifshim në Instagramin të atë
A dhe foto duke hongër akulloren Times Square. Po më shikojnë Instagramin, po të shef. E shofim e për dit. Po shli që shef ti Instagramin e Norës, ti s'ke Instagram. Unë e shof se shef ti. Nese, deri par dia ty isha, dia më këthyre në Tiranë edhe sot po dal për e të parë për kafe. E mbanë më në Gertën? Se ka leova. Mirë, Gertën. Jo, këtë Gertën se kemi pa në Instagram. Mirë, po të them, se do dënohesh. Nora, po, sa do rish? Do rica. Cimi, ca. Po, në prestin nga fakt. Po, erda. Dani, në fakt, po mendoja të shruaja nesër se pas nesër takoheshim për një kafe. Ose Dark, punëtrim për Dark. Kafe më mirë se... Për Dark është perfekt. Po do të nisë numrin tim shqiptar se nuk e di përmendesh tani. Edhe më kanë thënë që këtu në Tiranë janë hapur restorante shumë të mira. Okej, do të çoj në një super restorant. Okej. Mirë, pra se flasim. Okej. Hajde. Ciao. Ciao. Nora, ma dërgo numrin, mos harro, ha? Çuditë me ty, Max. Si e le Amandën të fejohet me atë psehu të regjizor? Alex, të lutem, mos fol kështu. Dani është regjizori më i mirë që ka kompania. Jam e sigurt që kjo është një mënyrë tërthorë të Alexit për të hapur temën e kompanisë, sepse sa për jetën time nuk është se i ka interesuar ndonjëherë. E ke shumë gabim. Nuk kam asnjë interes në punën e kompanisë. Zero. Po ty, si po të shkon kompania? Është e vështirë në fillim. Po kujtohet kur Max japi agjensinë. E sa net pa gjumë. Ju ishi të vegjël fare. Kjo varet nga aftësia e njeriu. Unë s'kam qenë mirë në prag falimenti. Si baba im këtu që ka kalu sa e sa kriza financiare. Prisë është ende fillimi. 4 muaj ke qenë hapur. Është ende shpejt që të kuptosh se sa halle ka një biznes për të mbajtur. Po, pra po 4 muaj. Po në 4 muaj më kanë ardhur shumë klientë pa kënaqur nga shërbimet e tua. Ki kujdes, Max. Se kështu është kur e lë punën në dorë dhëndrit Gjoja, regjizor të talentuar. A ka mundësi Danin ta lini jashtë kësaj teme? Ai nuk ka fare lidhje me këtë konkurrencën tuaj të smur për kompaninë. Thjesht po bën punën e vet. Edhe unë thjesht po them që mbase pretendon të bëhet drejtor, si dhëndrin e shtëpisë që e kemi. Dani nuk pretendon asgjë. Ai është i fokusuar në pasionin e tij për regjin dhe filmin, kaq. Mos ki merak. Megjithëse ti po ishe kaq i shqetësuar për kompaninë, nuk do largoheshe, do qëndroje, nuk do na bëje konkurrencë me kompaninë tënde. Amanda, mos i fol ashtu vllajt. Do kishe qëndruar. Nëse baba im këtu, do kishe pas pak më shumë besim tek unë. Unë gjithmonë kam pasur besim tek ti. Të kam thënë, thjesht doje që të piqesh edhe pak. Do të ta tregoj sa gabim e ke kur çofër suksesin e agjencisë time. Po mirë, mirë. Sukses paqë. Vetëm kujdes mos përplasesh me ndonjë shtyllë kur e mban hundën përpjet. O, ju lutem mjaft, se sa herë bëni biseda pune, gjithmonë do zëmroheni. O, nuk dua të më ri djali me muaj të tërë pa ardhur në shtëpi. Vetë hapi këtë temë. Max, të lutem. Gëzuar. Foto me muske. Shkime se do bëjmë foto në njësër, bëjmë dhe videoklip o deshe. Daniel! Ej, pëse se merë babi në tele... Ej, këtë dheqë. Haroj që duhet të mbaj shtybur. Dëgjo, sot po dalë pak me herët nga banga, sepse kam një dy punë vërdalë dhe me ndova mos t'hani një qabuk bashkë në drejtë. Ha? Si me ndonë? Më trego. Dani, ora 2 nuk ja dalim do të për drejtë. Si që duke duhet t'jesh në punë. Po këthejem në zyrë dhe unë. Do me thënë që e lëmë për herë tjetër, e? Eh? Base nesër?
Më trego dhe... Ua, më që modi këtë butoni. Shi, nëse qënë këtë butoni latë, paske nevoj, thamë bashkëty, por... Kur takohemi, do më mësoj që qikë si funksionon, se ti merë vesh nga këto. Hajde, ika tani. Edhe shkruaj babi në njëherë, se s'djenë gjë, ha? Hajde, puqë. Do gjirem, ose hajnë, maro e i gotë. Më falj, më falj. Lopët tona anë vetëm ushqim të mirë. Ah, nuk kam syzat. Lopët tona ushqien vetëm e barin më të mirë dhe me dashurinë e fermerëve të tyre, të cilë është e pa fund. Më falj, lopët tona hanë barin më të mirë. Ta dhe nuk shof mirë me këto syzë, më një. Pse? Ta them dhe njerë. Pak më nga dalë, lutem, edhe jerë. Lopët tonë ushqien vetëm e barën më të mirë dhe me dashurinë e fermerëve të tyre cilë është e pa fund. Pas kam syzët e gruas, pa ne nuk lexoj mirë. Aha, inshallah lexoj mirë gruja me syzët e tuja. Lopët tona hanë vetëm barë të mirë. Bravo. Lufër, lider në cilësi. Ta përsërit edhe jerë. Përsërit edhe jerë. Lopët tona ushqien vetëm e barën më të mirë. Më kupton? Lopët tona ushqen vetëm me barin më të mirë dhe me dashurinë e fermave. E ke pak më ndryshe, fermerve. Lopët tona ushqen me barin më të mirë dhe me dashurinë e fermerve të tyre. E cilë është e pa fund? Lopët tona hanë barë të mirë. Edhe jerë, e du më shumë atë pauzë, më të fuqishme. Që t'jen njerëzit shu që t'sa do thotë? Lopët tonë ushqien vetëm me barin më të mirë dhe me dashurinë e fermerëve të tyre, e cila është... e pa fund. Këthy tjetërën. Lufera, lidrën cilësi. Këtë dhe i lukosësh? Më falë. Kamë. Ka vdek njerije? Asni, vetëm artifisnikja këtrimit. Ka shkeshe? I vetëmi që e ledzoj deri në fund, interpretote si kur përbote garë me Valerosin. Ja futi edhe në këthes. Nesin, që ose ke tjerë për të futi fut shpetë se kemi mbledhe me shpëtimin. Tani. Jam këtu tek Pavarotti, nuk jam duke të parë. Kam shumë pako në dispozicion sepse kam bledhen e shpëtimit në ora 10. Sa e bukur që ke bërë sot? Jam gjithmonë, po lëri këto. Për çfarë më thire? Pse duhet kem arsye për të pi kafe në mortagen time të ardhshme? Derisa të firmosim zyrtarisht kontratën, nuk kam besim tek ti. Nuk vjen shumë keq që nuk ke besim. Alex, unë jam duke vendosur kokën time në rrezik për t'u ndaj. Bën mirë që t'i lesh lojrat. Të premtoj që çdo gjë do të shkojë sipas planit.
edhe se shumë shpejt do të kesh kontratën si aksioner e kompanisë. Ti vetëm kujdeso të fundosësh Maxin. Do të shohësh sa gjëra të bukura mund të bëjmë bashkë. Të fundos njerëz është specialiteti im. E di shumë mirë. Prandaj zgjodh aty. Rrezikshmëria jote të bën ortaken perfekte. Plus që shumë seksi. Kujdeso. Nuk jam unë nga ato modelet e agjensisë që më rosin pas këtyre fjalëve. Okej, okej, e kuptova. Nuk shi kesë gjumë mirë sot. Qa pike jemi me shpëtimin? Kam ngërkuar Jorgën me të punë, po sa do që për japim një detë më idiotë e çuditërisht ati ti pëlqejnë shumë. Qa provinciali? Ndikohet shumë nga Dani, është dashuruar me Dani që kur ka marrë vesh që do të bëj film. Mos pyqesh nga këta budallin që kanë ëndër sërtar Greman. Iks nga ta është. Mendoj se duhet të qafe dhe Dani. Si? Mm-hmm. Po ai është i fejuar i Amandës. Me që kujtova. Më solli si asistente, shoqen e saj të ngushtë. Më duket se e kanë sjellë si spione. Ndofta dyshoj. Jo. Amanda nuk është ka gjë zgjuar. Nuk e njeh mirë motrën tënde, ti është më dinake nga që mendon. Po të them që Lori është aty si spione. Nuk ka asnjë kualifikim për punë. Më zhduk. A, zemërën. Ku je shpirt? Ja, po bë bukur për ty. Po ku ke nevojë të bësh gjeti për të bërë bukur? Ti je bukur ke lindur. Të kam trajnuar mirë, e di se çfarë duhet të thuash. Çao bënte, ku je? Po shkoj tek mbledhja tek agjencia, aty jam nisur. Bash, dua. Edhe. Si të duket? Mbyllen i burrat në shtëpi se Jenny është në qarkullë. Po. Gja Gjipali, një klientë do të flasë me ju. Jemi i kolegë se i mirë, edhe nuk duhet të më thrasë gjagji. Pyeti për mua, the? Po. Nuk e di pse. I thash që ka oficer kredije, po donte të fliste me ju. Lere të futet edhe nuk ka nevojë të komentosh çdo gjë. Teta! Mund të hyni. Dhe ta falni, nuk di që problem ka sot. Reatoni dhe mirë se erdhët në bankën OTP. Mirë se ju gjeta. Dëshironi të pini ndonjë gjë, zonja? Liliana ose Lili. Jo, faleminderit, nuk dua asnjë gjë. Një kafe, ndonjë ujë. Jo, faleminderit. Por nuk më mbakeni mend. Jemi takuar dhe herë të tjera bashk. Nuk po më vjen. Jam gruaja e Evangjelit, shoku të Ismailit. Ismailit. Do të më falësh, por kanë kaluar shumë vite. Të paktën për mua, se ju dukeni shumë në formë. Faleminderit, por edhe ti më dukesh në formë, pal. Po si është Vangjeli? Kam vite pa e parë. Vangjeli ka 7 vjetë që ka vdekur. Po më dika keqë. Ngushëllimbe, nuk e kam njohur nga afër, por Vangjeli ka qenë një burë... Legen. Të më falësh? Më falë, ndjesë, më doli nga shpirti. Jo, nuk ka problem, po pse, si? Si vdikë. Nuk do t'a besosh. Shumë klishe. Si klishe? Kishte një histori me sekretarin e vetë dhe... mori atë që meritonte. Se mos... Jo, nuk e vrava unë. Një arrest kardiak e vrau. Ndërkohë që... Si që të thash, klishe. Vdiq mbi sekretarin e ti. Wow, gjunaf. Edhe ajo vajzë shkretë nuk e ka kaluar akoma traumë, në besoj. Besoj se 220 metra katror në breg të detit, një llogari në bank që i la Vangjeli, besoj se do ta ketë kaluar e shkreta këtë traumë. Ja la asaj të gjitha pas vdekjes? Të mandje po të mbysësh mua, unë mendoj se
ajo e ka vrarë. Do t'i ketë edhe ndonjë ilaça, ndonjë gjë tjetër. Por policia teoritë një gruaje të hidhëruar, të tradhtuar, nuk i mori për bas. Mendonte se do merja hak ndaj saj. Lili, mas fol ashtu, ti nuk mund t'i jesh kurrë ti. Ndjes, ndoshta shumë personale. Jo, pa merak. Thjesht po më vjen keq për çfarë ka ndodhur. Si përfundim, ja vun fajin moshës së ti. Dhe i quajtëm vdekje për shkaqe natyrale. Më vjen vërtet shumë keq për ju. Hello! Qa po bën spiunja ime vogël, sot? Aman o gocë, thuj dhe ti këtit babi tata rrugulloj këto kondicionerin se plasëm këtu. Okej, se të flasëm. Si po shkon puna? Lodhem shumë. Kam printu vetë gjithë ditën qisa të dokumenta. Më raft të pika mua për ty. Po ja se do punsojmë një asistente që ta shtypi butonin e printerit enkas për ty, kështu që nuk do lodhe shumë. Me vërte? Ua shumë falim derit. Po talëm, Lorë. Mirë. Ha më thuaj që a kishe se do futem bledhje tani. Më të rego që këtë po bëndani sot. A ka artur gjë ajo? Gjeni? Jo. Mos ki me rak fare. Dani sot është marrë gjithë ditën vetëm me puna. Nuk janë ndaj sytë. Kat. Flasim pastaj. Shqega që pa fash me ti, Angjeli Bjond. Nuk e kuptoj për çfarë ke fjalën. Po spionon Danin, a? Unë? Më vdes fare kur më bëhet të fytyrën si e pafajshme më. Po hajde mi din me Lali njërë, si ti the mund gjitha për Danin, as mos u lodh fare ti. Do me nxjerr shokun si të pafajshëm, a? Du me dalë herë me ty mi kaq. Hajmë i darkë, pastaj, si të na vi, nuk është të thonë që... Ti edhe sufla që ha vetëm kur ke ditë lindjen. Ku ke lek ti me dalë me mua, rush? Një gjahë. Këtë drejtë, po dhe regullemi. Nese, po unë në fakt për ti tërgjë kam ardhur këtu. Po, më thuaj. Legeni, buri im. Asaj ti bleu një shtëpi në Bregdet, kurse mua nuk më qonte as në plajsh. Kuptoj. Në fillim mendova se ishte protektiv ndaj meje, si të duken, naive, a? Por më vonë kuptova se ai nuk më donte vërdall, sepse bënte qef me atë tjetrën. Kështu që një ditë të bukur, vendosa të bledhe unë një shtëpi buzdetit. Kjo është një ide e mirë, mendoj. Para pak kohësh, takova Ismailin dhe i kërkova një këshill për një kredi. Dhe ai të dërgoj tek më i miri, besoje. Ai kishe shumë respekt për ty. Ismaili është një mik i vjetër i imi, por mua më vjen mirë që erdhe tek unë. Ju faleminderit shumë. Jeni shumë i mirë. Unë e kam për detyrë, po më trego më shumë. Besoj se keni kolateral. Shpëtim? O, erdi Spielbergu im. Si e? Alkita s'ka ardhë akoma? Ato po presim. E rrugës është, nazdim. Se nuk u prezantuam si që duhet mbrëm, unë jam Lori, asistenti ekzekutive Alketës. E si zonjësh? Jam fanse e madhe juaja, e pi gjithmonë kosin tëndë. Atëherë duhet të ndihesh me shumë fat, kur e di që po pi kos lopet vërdet. Jo, unë pi kos dyqani, jo kos lope. Në faqë për tim se... Ska gjë, lopa e bën dhe atët. Lopa? Më lopa bën shumë shin, jo kosin, gjithë si më pëlqen umorit. Në duket se nuk e kuptove. Mos u los, nuk e për ta kuptu asjerë. Mbarove? Sa bëj zbritjen. Okej, bëje shpejt zbritjen dhe ktheu tek ne. Se po pret dhe klienti. Sa bëj zbritjen. Bjehëm. Mbaro ty në mbledhi. Kështu e shkurme këto. Më falni për vonesën. Fillojmë? Po ti, çfarë do këtu? Unë erdha të sjell dokumentat e printuara. Okej, ik tani. Mos ju duhet ndonjë gjë tjetër prej meje? Po, mos më dil përpara syve gjithë ditën. Atëherë, shpëtim. Kemi gjetur një ferm që duket tamam fiksi në Zvicër. Do të kemi Jenin,
me një veshje pak më seksi, si me thënë fermere, por seksi. Më kupton, a, Jorgo? Ne. Si thua ti, Jorgo? Ne. Jorgo në një, është drejtori jonë kreativ. Absolutisht, amor. Se kush e thot që fermeret nuk mund jenë seksi? Edhe studimet thonë që 85% e meshkujve janë të priru për të blerë një produkt ku imazhi është një femër si Jenny. Dhe 15% që i atyre që mbetin i bje që t'jën gej. Por të mos harrojmë që blerësit kryesor janë femra. Po pra, prandaj Jenny është perfekte. Është imazhi një femre e një vajze që çdo nën do dëshiron të ta kishte për nusë. Në trupi dashnores që është dëbur do të ta kishte në shtratin e vetë, me gjithë respektin që kam për vajzën. Më falë, po shpëtimi këtu po mundohet shesi bulmet. Është një produkt që ka ekzistuar gjithmonë, është tradicional, nuk mund të shohi njerëzit si diçka eksituse. Ne, është e vërtetë, bulmeti është një produkt kërë njerëzit jam mësuar të shohin për herë njësoj në të njëjtën mënyrë, por të mos harojmë që regulli i parë i advertising është që ideja e re shkakton gjithmonë një lëkundje. Tërheq vëmendjen e konsumatorit dhe fat mua aty ti fut produktin tënd. Por, jam interesuar të dëgjoj më shumë nga Dani. Firma mendoj që është ide shumë e mirë, edhe Jenny më pëlqen, është në kontekst i ri mirë. Okay. Po nga anë regjisjeshe, do bëjmë dot ndonjë plan të bukur? Plan të bukur? Po ndonjë karrel, ku dion, a la Michael Bay. Shpëtim, Jorgo ka drejt. Ideja e re është një armë e fortë për këtë produkt. Megjithatë, unë mendoj se ka një mënyrë tjetër më të mirë për ta prezantuar produktin te klienti. Malli, shpëtim. Nostalgjia. Është delikate, po edhe e fuqishme në njëtën kohë. Dhe nostalgjia është ajo që do të lidh gjithmonë këtë produkt me klientin. Vazhdo të lutem, se po më pëlqen ku po shkon kjo. Madje, mendoj se përputhet me filozofinë tonë. Sa filozofinës? Po, të që njërit tradicional dhe nostalgjik është bërthama saj çfarë ne bëjmë. E diti që baba ime ka nisur këto kompani në 92-shin, brënda shtëpisë sonë, në një dhomë fare të vogël, duke bërë produkte artizanale. Madje dhe sot që ne jemi kompania më e madhe në Shqipëri, fokusi jonë ngelet që produkti të jetë natural, autentik dhe gjenuin. Si në fshatë, të zgjoj të njëjtën shije, të zgjoj të njëjtat kujtime, si diçka e bërë nga dora e nënës. Por, me standarte, shumë herë më të larta sigurie. Prandaj, më intereson të eksplore më shumë idenë e Danit. Ja, pra ky është pasioni që dua të transmetohet tek reklama. Ja, pse Dani është regjizori ynë më i mirë. Sepse fut kaq shumë dramë në punën e ti. Apo jo, Dani? Por ne jemi në 2021-shin. Dhe njerëzit kërkojnë gjithmonë diçka të re, edhe kur vjen puna për bilmet. Shpëtim. Mos e dëgjo Danin. Ai është kinema, ndërsa ne do të jemi televizion. Ne, edhe në çdo telefon, në çdo telefon me platformën tonë online. Sigo, nëse ti e hap programin Elkida, si mendon, a do të shohësh ti një fak më të papar, si mendon? Një fak më e prit. Edhe shikon, ke për të qenë. Nuk mund ta nisësh filmin me atë sken, sepse e sheh shumë shpejt surprizën. Për mua tregoje pak më gradualisht. Jo, pra jo, tash duhet pak konflikt në fillim. Duhet pak jo shumë, sa për të rritur prishmëritë. Zoti madh, mbetesh mashkull, domethënë, okay, mirë. Po që më pëlqen vërtet. Të paktën më ka sa po më tregon. Faleminderit. Po si përfundon? Është pak e vështirë. Se ke mbaruar ende, ëh? Jo. Në fakt po. Ma t'i kam baru dy variante, edhe ky është problemi sepse nuk di këtë zgjedh.
Lërta gjeje. Në një version kapiteni vdes dhe në tjetrin shpëton. Ha, ha. Na shkrive. Duket të thjesht kështu kur e dëgjon, por nuk është. Sa? Kapiten Dinamo i shpenzon gjitha ato fuqitë e tij të jashtëzakonshme me gjëra të gabuara. Edhe ky tip Jonora bën gabime. Edhe në fund ne nuk e dim a është i mirë apo i keq. Shikon, nga ana kinematografike nuk është se më duket në një dilemë kaq e madhe. Vetëm publiku do ta fali kapitenin sapo të kuptojë se ku ndodhet zemra e tij në të vërtetë. Problemi është a je gati ti ta falësh kapitenin për gabimet e tij? Nëse se kemi një orë që jemi këtu edhe flasim vetëm për filmin tim. Po me ty çfarë bëhet? Si është plani? Plan. Nuk është se kam një plan, me thënë drejtën, po kam një ofertë pune shumë të mirë, por nuk është se kam një plan. Okej. Çfarë është kjo ofertë? Asgjë interesante, dikush nga Amerika më ka lidhur me një. Më vjen shumë keq, por nga kuzhina më thonë që ëmbëlsira që keni porositë të kanë mbaruar. Oh, sa keq. Ka ndonjë ëmbëlsirë tjetër? Në fakt, sot ka pasur pak ngarkesë edhe të gjitha ëmbëlsirat kanë mbaruar. Mund të shërbim deri sërbeto? Jo, për mua jo. Faleminderit. Dani? Jo, asun. T'lutem faturën. Faleminderit. Mirë pra, lëvizim? Mjafto që kemë ëmbëlsirën time? Mos më thuaj që po mendonte ti atë që po mendoj unë. Reka! Vërtet, bëjnë ëmbëlsirat më të mira në Tiranë. Edhe unë kisha kopa ngrënë. Që kur... Edi. Edhe... A tjetë dash dhe puthjën e parë. Edhe ti i kishe busët gjithë pastë. Në fakt, edhe ti e kishe gojën plot me ara nga ëmbëlsira, por nuk thash gjë. Po atëherë nuk ka që kërë dyqani bukur, ka që në punishtja e vjetër të pazar i ri, Gjaxhi Muhameti. Po e që amë kujtove, qa ko është, më vëndiju në sekret. Po në fakt, çdo gjë ka ndryshuar dhe vetëm shija është e njëjta. Vërtet, çdo gjë ka ndryshuar. Po ne, Nora, a jemi të njëjtët? Po më tregoje për punën, çfarë po më thoje, nuk e kënaqur? Aman, lere, më mirë mos të tregoj se nuk du të të mërzis për këto mua bedhe mija. Aman, rovë, se kam i qindë halat e mija. Në vërtemi? Për shaka. Sa të tuaj? Qa të them, është më keq se që me ndonë, është shumë keq. Po tani, të gjithë kemi bërë kompromise në punë për të arritur atë ku duam. E di, por unë kam diçka që nuk po shof më dritë në fund tunelit. Nuk e shoh atë që duat arri. Sa egzageron? Ky është problemi këtu. Sepse kur vjen nga një familje pa lek, që të arrish ëndra, ti duhet të futesh në punë, duhet gjesh një rrogë, duhet sigurosh jetesën, po nëse futesh në punë edhe punon për rrogën, atëherë ti nuk mendon dot për ëndra, sepse ti ke gjithë energjia që ke për ëndrat, edhe nuk ke masë një energji. Po, ashtu është gjithandej tani. Hesh, më është, po, hesh, po dua të them, është sepse duhet sakrifikosh, e të sakrifikosh, dhe asë njerë nuk mjafton. Oh, Danieli shkret.
Nuk të mbaja mend kaq viktimizues, Dani. Nuk po viktimizohem. Po, regjia është një punë e vështirë në të gjithë botën. Se ti mendon që unë nuk vajta në Amerikë dhe sapo mbarova kursin, mora reklamën e Chanel. Të lutem. Ne e dinim se sa e vështirë ishte kjo punë që kur vendosëm të dedikonim jetën. Është e komplikuar, është e lodhshme, bëjmë turën e 12 deri në 15 orë për xhiruar një plan që as nuk na pëlqen. Edhe nëse çdo gjë shkon mirë, është meritet të gjithëve, por nëse shkon keq, është faji regjisorit. Po. Pavarësisht çdo gjëje, është puna më e bukur në botë. Ke drejtë. Dua të jem e sinqertë. Sonte vajti më mirë se që prisja. Madje më mirë se takimi ju një parë. Takimi ju një parë? Mos më kujto takimi tonë të parë. Jo, seriozisht. Ishte shumë bukur edhe nuk ishte fare si kleçme. Faleminderit. Edhe unë nuk naqa shumë. Edhe më falë nëse u shfryva për punën time, po me të vërtet po kalojmë situatë shumë vështirë. Dani, take it easy, qetësohu, çdo gjë do shkojë shumë mirë. The që shefja nuk të jep atë fushatë që ti ëndërron, fuck her. Do me thënë një natë kuptim, po tregoj se ka gabim, dua të them. Po si? Po si bëj një prezantim të papar edhe fitoj e vetë klientin. Ky është ai entuziazmi amerikan për cilin flasin gjitha. Nuk e di, po sonte që dolëm po ndihem më optimiste. Edhe është falë teje, Dan, sepse ti më kujtove se sa rëndësishme është të kesh një ëndër si që ke ti. Nora, pse nuk vjen të shtëpia ime tani? Mund të lexojmë skenarin të dy edhe mund të jepi një perspektivë të freskët për filmin. Tani. Ej, çfarë po mendon? Ej, ti më njeh, kjo nuk është një nga ato teknikat për të riafruar, të lutem. Thirë si shok, si miq, si koleg. Po di çfarë, më fal. E bëra si kleshme, zërë se s'ta thash e prisha fare. Prit se po vi. Vërtet? Mhm. Po nuk duaj që të vish që të mos mërzitem unë. Jo, sinqerisht kam shumë dëshirë ta lexoj skenarin. Okej. Vetëm të shikoje. Shpesoj mos jetë rëmu i shpia. S'pas kanë gjyshuar asë dyrë. Kisha marrë në i shishe, në i gjë të këshën pjusë, më shkoj me i në kur. Daniel? Vajza tjera, por... Jo s'ndaloj, edhe pse jam rëzuar. Se qdo ti që shkon lënga pa... Doja t'i ftoja për një kafe. Jo, tani ishë pushimi i drekës. Mund të vita pi kafet. Por më shumë, gëzim se... Dan, më traton? Mos jo shpes, më jetë dritë, bënjë... Kushtë kjo... Arsyeja madhore që të bëri të ndryshosh mendje. Drama erdhi pranë. Mendoj ti ke disa javë jashtë tri vetëm. Më ngriti lart të më dorë. Kam frikë se jam tepër vonë për këtë gjëra. Drama dha të fluturoj. Se ku një javë e kaq Don Juan nuk e di. Nuk kam frikë, jo s'nda. Ku do më qësh për darkë? Ku doj zemra jote? Se qdo ti... Do t'ja marrë fushatën amerikanë. Nga pas një kujtim, do një her, ka dhe lorë, por më shumë. Kaq me laka me ndoni si jamë. Si...